Nën shkrimi është hedhur vetëm në njërën anë. A i ministrit si në kontratën e fundit ekstrem emergjente për ushqim, akoma. Derisa Ajup Macedonci po pret auditim të brendshëm të ujdis që ka lidhur sekretari për gjithshëm Gafur Dugolli, po ashtu ekstrem emergjente me Hajdini Komerc dhe Bylmetin për t'i furnizuar me ushqim 8 kazermat e FSK-s, njërin nga këta operator ekonomik ka kërkuar anulim të tërsishëm të tenderit. Klan Kosova ka siguruar emailin zyrtar të Bylmeti SHPK, që e akuzon Hajdini Komerc për përfshirje të pa autorizuar të tyre në aplikim për tenderin me vlerë 2.1 milion euro. Personi i autorizuar i kësaj kompanie, Afrim Berisha, i thot ministris se kanë qenë të gatshëm të ofrojnë vetëm qumësht për Hajdinin, për nevoja të kontratës, por jo edhe të aplikojnë, sepse nuk janë të thirur për përgaditjen dhe servimin e ushqimit. Mëtej, për mes medjeve kemi marrë informacione që Bylmeti SHPK figuron si bashk aplikues në të njëjtin tender, për kundër fakti që kompania jo nuk ka aplikuar dhe nuk është njoftuar për përfshirje të tillë. Televizioni kontaktoi edhe pronarin e Hajdini Komerc, Musa Ileku, me autorizim të së cilit pranoi një dokument tjetër, deklaratën nën betim të Bylmetit për të marrë pjesë në procedurën e prokurimit për këtë kontratë të furnizimit me ushqim për ushtrinë, e pastaj edhe kontratën e dy operatorëve ekonomik të lidhur më 13 shtator. Leku i tha klanit se pret në nënshkrim edhe nga ministri të kontratës e lidhur me sekretarin e ministris, në të kundërt do të padis ministrin e mbrojtjes. Kjo e fundit planifikon që të mos e kontraktoj më as një kompani, por të shpal konkurs për kuzhinjer të brendshëm dhe ta vet menagjoj kuzhinën.